S'paska ujë. Vonohet edhe pak ndoshta. Jo, duhet me ardhë tani se kjo koha akshamit është. Bubi, bubi, bubi. Rrim bashkë në këtu? Rrim këtu bashkë? Ha, Çoku? Nuk na erdhi dhe një shoqe e fshatit që pritsha këtu me ardhë, akoma s'kanë ardhë, tash vinë edhe ato, ndoshta e dinë orarin, që vjen ujë tash në këtë kohë, unë erdha pak ma herët, ja nuk po e di orarin fiks të ujit. Vinë edhe shoqet e mia tani, ato të katundit, ja ku i pres. Pupi, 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 çupi, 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 çupi. Çup, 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 çup. Që erdh një plak, ku duk një plak tu. Ik more se burrat vinë ma vonë, nuk vinë tani burrat, se kanë tani radhën. Tash jo veç gratë janë këto. Po thu Qa po lyp ti këto? A me ren koka? Me ren është, tash veç gratë kanë renin. Hiqu. Po s'po bëj kurgjo, s'po pres ujt në të vjen. Jo, s'ke nevojë me prit ujin tash, nëse kanë renin, kanë gratë. Tash po i pres shoqet e mia të katunit këtu. A po pe pres edhe ujt, pe pres deri sa Po hiqu po të tham, hiqu, hiqu, hiqu. A po thu që Po hiqu, hiqu, hiqu. ku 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 ku. Hiqu. Mo, mo, po, po, pren tak ta. Mos më hajde afër, hiqu. Mos shof afër, hiqu, po i pres shoqet e mia, burrat se kanë renin tash. Po ujë more ka me marr. Jo, jo, s'ka renin burra. Hec, hec, hec. Hiqu. Mo more po ti e trend koke. Hiqu, e trend, hiqu. Hiqu, gratë kanë renin tash, jo burra. Qysh more gratë? Burri plak, hiqu. Hiqu se bëhet belaja tash tu, hiqu. Ku Hiqu burri plak të me ardhë të, të kroni, tash e kemi radhën e gratë, hiqu. A me ren koka gratë? Hiqu, tash, hiqu. Pe shkel qenin, ruj pe shkel qenin. Hiqu, hiqu, hiqu. Doth koke, më zë. Hiqu, hiqu, Qe të së, qe të së, veç dy fjalë pi folje dhe heca. Ik, s'ka nevojë, as i llaf, ik, ik. Po s'ka ka kërkosh dhe? O, hiq nuk du, ik, tash i shoqet e mia. Hiqu, hiqu, hiqu. Ku, ku, burr, po kjo ka ka tren. Ujë bre edhe me marrë. Ik, more, hiqu, po more plaku i keq, ik. Hup. Ka, bo, more burr. E, zotë në rrugë. Ka kanë trend ato kur Kuksit. Po di shta, veç pak ujë bre ti gru me O, marrë. hiqu të thash, hiqu. Fy, Nga, veç, Burra qe tash sa, jo, hiqu të thash. veç qe S'ka sa, burra këtu, s'ka burra, tash se belaja bohet, hiqu. veç dy fjalë. Hiqu të thash. Më ka tha fyti, Oj, veç dy gërça ujë ti pi. o, s'ka ujë, ala s'ka ujë për Qëre gratë, qetë, hiqu dojnë me thash. quf. Veç dy gërça ujë ti pi, Hiq, as s'ka smuc, as folje, as hiq. Hiq, hiq, hup, hup, hup. Ik, ik, hajt, Ti të fish, mos ma bash, qito, hup. qito si di, O, ale që hiq, pelo. hiq, o, hiq, nuk, ik, ik, se ka ujë aty dikun tjetër. Ik, ik, Nga, hup, hup, hup. që të sa veç një minut, unë s'të preki, nga Kosova jam, më së të, që të shish, si të vjen, ish një dy gërça me qëtë se më ka tha fyti, di qa, nga Kosova jam, qëre, a e shef atë makinë atë, që të sa veç pak, Hiqu, a e shef atë makinë, po. imja është, shife, që të sa, ju marrë nga Kosova, na keni prit në luftë, Qa është ajo? që të sa veç pak, nuk ka rrezik kurgjo, unë e marrë nga Kosova, Na keni prit mirë në luftë. Na ka met muhabet me juve. Erdha me pi ta zuj Hik që të. njeri, hik plak, Hik, hik, që s'ka hik, bërë? se s'kam interesi fare për ty, hiqu, Si ka hiqu. diçka problem, unë e garantoj. Që të sot? Vi diçka do me të kallzu. Unë më së të të kemi, unë luftë vërem ko të jo, s'po më gje ha? Jo, s'po të njoh. Luftë vërem ko, na ti na ke bo hizmet, je ko e vogël. S'maj men kurgjo, s'maj men. Që të sot, vi diçka po të kallzoj. Prit pak. Se ju të kuksit pak jeni Halala. Qyre, doth, që të koma? Qyre, doth, jetë ka hi naj gjam, naj sen. Që çfarë jetë e keqe keni? Unë i marrë për të mirë tonë këto në Kuks. Me ta nreq jetën ty. Se jëm konë luftë jo. Qyre çfarë jetë me qenë të flejnë. A di së plesht jo këtu. Ka për për tesha. I që... Shumë mirë janë ta qenë. Farë mirë i bre, jetohet me mirë qenë, janë e. ta qenë. Po i ti gru, ngëp ti Mirë mu. janë, Si- Shqipëris janë të, Si e ki tëndë emrin, janë të. si e ki emrin? Silva e ka. Silva në gëmbër se po vje gjëna. Që sa e bukur je. Sa heshme këke. Çfarë tesha. Ani Qyre çka qetë lidhje kanë bukur flejt këtu. jam. Tu kanë ka pleshtat. Që ta pleshta i qënë shpe ungjës. A i ndrron teshat kur të hish mrena? Jo, nuk i ndroj. E, si ndrron. Pleshti të habre me të pisku pleshti. A di çfarë jetë e ki të keqe këtu? Unë jam marrë me ta nreq jetën. Po po e din ti njeri se e Po kom pe jetën e din keqe. se unë na vim këtu në Kuks. Veç me magar të punu. Të boj drun. Qyre gjëna der kjo femne me mu shishat me ujë. Të ko vjen Kosovë. E kem ujtë mrena. Qysh vjen ujtë mrena, qysh? Qysh vjen? Pa peshe që ju s'keni në rrjedha heq që të Shqipnis. Me ujë mrena, lahmi mrena me tush. Vu të se din heq, ku lahni jo? Të kroni. Me, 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 me kazan lahmi. Kë, kë, hala me kazan. Po. Që ata unë jo marrë këtë ngëm të Silva. Që të ka bo koma të hec do, së koma e arushës. Qëtë koma të shë pak, pa kë, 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 gjamat pas ka nisa therrat, po pse s'pin nxjerr të therrat vredune. A s'po të them koma? Jam mësu me to. E, shure çfarë makine kam. A pe sheh. Që ta shta dole e re e tipi 3 jo. 50.000 euro kum bleje. Kysh sa i bje me lek, 50 milion lek. E bukur që. Qëre, ju marrë dhe ekstra për ty me qitë makinë, qes në kitë makinë, shetitin e për Kosovë. Ku është Kosova, se unë s'jam konë kurrë në Kosovë. Unë e të qej në Kosovë, mos ki me bojt. Qa lypi unë në Kosovë? Unë e të ka, e ka e martu unë në herë? Jo. Alo, a? Jo. Kur? Jo. E, more zot ishalla kam në po. Hajde pas na kok na çun krah djall më duket. Qa, qa e tu thonë, o njeri? Po tham, shyqyr zotit që më ka zatet me ty e me të nimu. A hiç që ka martu unë e kora? S'ki nevojë me m'nimu se unë e kam familjen këto. Qëre me çfarë jetë e keni Po bre? jam mësuar me këtë. Qëre qenit ka flejt në kom, po ti ka Po shagishta. këta janë shumë të mirë, ta i kemi të mirë, janë të tonë, janë të. Qipris janë A që ta uje peni, a? Qipris janë të, janë të mirë. Që ta uje peni, a? Po. Ko- Unë ko kroni gazet. zhurnali është ta. Unë e marrë, po kam qef me ta gjetë një djalë, më martu. Ik shpejt se të belat bohen, të vrau baba. Pse më mra baba? Baba im nuk duron kështu ma me më fol njeri u të kroni. Tu gratë do të me qeni, jo burri ma me të fol. A veç gratë vina? Po. Po ti do të më martuaj qyqe dikon. Baba e gjon burrin, nuk më ka gjetë baba burr, hala. Po të kalon ka, sa vjet i ki, 45. Jo. So, Ik njeri, ik njeri, qa po të vynë të qëre më të kalon pa martu baba do, e ta prishi jetën, a e që do kështu. Qikat e tona në për shpis e që ndodh, pa ndufët e i kanë. Ik njeri se një, baba ma gjen burrin, nuk gjen burr vetë na kokte, nga kuksin e gjen, baba na i gjen burra. Po më duhet më rafë sa kisa në mjallë. E, më reran, më të kom lypë si fati, që s'din as shkrim, as lexim. A je konë shkollë në herë? Jo, kur, për qa me shku goca në shkollë? A si që një goca në shkollë, e Jo, që? nuk shkojnë gocat në shkollë, marre, Marre? marre. A di me shkru? Jo, e, Me lexu? jo, E, më zot, ku ma qoj zoti, e, jaran, hena fakali. As shkrim, as lexim. 100 herë ma mirë sa mirë je braha. Psa me s'pjashtë e hajre na imi që e ka me shkolla, ja tybe. As ku me vetë, ku a konë, as ku shkoj, as ka boni. Qëre, qysht pas kanë hi therat në kom, as pa dhamin, a? jo mësu, janë trash kom për thera. Ma, nga mu shka pa të thamë. As në shkollë s'pa të qojnë, as Jo. shkrim, as lexim, hajde me mu, ta gjoj një djalë të mirë në Kosovë, jetë e mirë. Ik se baba të vrau. Ua, Ik! nga shka po tham. Se të vrau Ua, si baba. të martohesh, vallahi, s'ki me një për babë mo. Ja, unë un babën e ngaj. Unë, qa më thot baba, po nuk bëj qa thot, qa thot njerëz të Edhe ujt. baba, si të vjen në Kosovë, i lojnë pare, ja mushin gjepin Shko, shko pare. takoje babën, të vrau. Shko takoje babën, shko, shko. Hajti, hajti ti me mu, sot, Jo, qoj unë nuk Kosovë, vi. O, vi shoqet e mia, ata po priti me mushuin, te kroni, qeve që edhe pak, prit edhe pak, jo, hala s'ka ardh ujt, tash edhe pak vjen ujt. më qëtë së për rime edhe pak. Ti rri sa dush, ti veç vinë e dëgjojnë, tu të vranë. Mo bre, U vrave për erdhën e të gjetën këtu. Ma mirë ik të bjem. ja veç po iki, Shko, s'po kthehna pa ty. Që çfarë kere të mirë kam? unë nuk vi, A orë të beson njeri. në Kosovë, çfarë kere kam? Që shtaq? Qa është ajo, gomar është ajo, çka është ajo? Që shtat që gomara? Po, Gomara, po. Gomara që është 100.000 euro kushton. Me klim, katër vetë hypin ta. qa o klima o ti njeri, se s'pa e njohë, qa, qa po flot, a fol shqip ti, a din ti shqip me fol. Hiqu Që qafe, shtat që- shko atje, takoj e babën, ku zafsh me taku, se të ka vra. Që shtat Ai që shko- gomar. Që s'jam vynë mu, trollaj pak. Që s'din me dola s'din pazar. Në pazar, a del në herë pazar. Ju kur, qa lypin pazar goca? Femnat s'dolin hiq, ha? Kur? Unë jam të qu e t'iki, ti njeri hop, mos shëmo. Se një gomar që atje e kam edhe du të me shku me i qitë të me qu të shpia. Ku e ki gomarin? Që atje nalt e kam. Le gomarin poshtë zotit. Le gomarin poshtë zotit, sen se gjon ato. Qysh mërë se gjonë se në gomarin e shpisë e kam, atje ma pret baba, dhe Po. shpia. Hajt bre se Kosovë, gomar kem sa do. O, hu po njeri, se unë e kam jetën të baba këto. Që more çfarë Nuk me kere, shku të shpi- le gomarin ku shkon gomari me golf dës? Nuk shkoj unë të kere, se s'kom punë me kerrin e huj edhe me, me plakun e huj. Unë e kam gomarin tem atje, du të me shku tash, me i çu shishat me u thonë nuk pat ujë, që ujë s'erdh sot, edhe vetë po çona, po shkoj. Ka dalë edhe pak, veç edhe pak, ungjo. Po çona, po shkoj, po shkoj. Ungjo edhe pak, nga mbër ti mu. Ja, po shkoj, po shkoj. Ja, ja, ungjo, që që po të kesh buza. Ungjo pak, ungjo nga më ti mu. Ungjo veç 5 dakika. Shkova. Më shko, që po të kesh buza, nga mu. Ta gjoj një orë të mirë, qu. Qu me mu në Kosovë. Ec, Unë po... me shku po shkoj, jo me ty njeri, unë po shkoj shpi Ec, ngam ti mu, oj ti si, ngam ti mu, ej, oj ti si, po qëre keri, ec me së kesh, ec në Kosovë, jetë e mirë, s'ki me punu hec, ta gjoj një burrë të mirë, e që babe se baba tani vjen, ec, hajde, ec me mu, hin ke. Ku, ku do bon belat, jo, jo. Ec, çfarë belat, ama dorën, ec, ec, bre se s'shekush, ec me mu. Ec me mu se krejt kanë bo qështu. Baba jem qështu e ka marrë. Hin mas meje. Fër, fër, në të gjoni për sandale i kam ta sikta. Prit se të hi therë. Ma, i kam do sandale që më kanë metë në kerr, mos na shohin kush, qëjt, blej tesha të reja, gjujt të shkreta. Gjujt të Hajde mas meje, hec. Hec bre se. Baba, do bëhet belat. Hec më dhe je dhin babën, hec. Hin le babën. Ku baba do bëhet belat? Ku baba bën belat? Ku ku baba do bën belat? Ku ku baba do bën? Hin të se s'na sheku. Çfarë e lidh? O ku ku baba bën? O le babën, fare do. O ku ku baba? Hajde ti për Kosovë, kisme. O ku ku baba bën belat? Te ty pa në gëllë Belat ka për të bo baba Jo, vallahi, belat s'kanë më bo heq, po ku me të knaq zoti. Ku, ku baba do na bon belat? Ka me të të në Albani, me t'i gry komt mirë, rrëf, me t'i pastrue, me t'i nreqe, me t'i hujdis. Qa është ai në Alban? Sikur zoi ka me të bo. Veç po të çoj po t'i nrej teshat dikun, po të pashlajisi se nuk të kështu. E qysh m'ja bo babës o njeri? Baba, unë e thirri babën, i kallzoj. Ti me stanin për babën, hiç. Ka me të vra baba. jo, më vron, valla. jo, po, më vron baba. Aj, ti se baba si shkoj qika. Po e valla e randë se vapë kom bo, po është e këshim bo kom qenë. Se kjo s'të kupton mirë shqip. Neve të Kosovës. Jo këshin bo kom gjenohit. Se vop mëre, o e ranë, shkoni në Kukës, se vop keni me bo. Me hjek për katunit femnat, a e po shka hjekin. Po, po nuk kom heq kurgjo, pse po ma bon ashtu se mirë jam. Aj ti tash kur ta shesh jetën këtu në Kosovë, aj ti kur të vish në Kosovë, e shesh ka është jeta. Pse s'e mora një këlysh me vete, ku ti me pa? Ka këlysh në Kosovë, sa dush. Ta po, kisha marrë një këlysh se bile kisha të venit tim një këlysh me vete. Me që me lo që ndi konë se nej plesht më gjytet, e po e me, me shka rrine, me shka. Aj njeri, ku ku për mu baba. Gomarët hupin aty që i kam. Ajt, le gomarët mo. S'ka mo gomarin Kosovë, s'dvin. Atje a bo Evropë Kosova. E nona. Nonën e ka baba. Aj, se i kallzojmë diqysh. Nona, unë mësu m'ja kry punë të unë o njeri. Aj, ti si tash mi kryn punë të mu, kismet. E, jaran, he më në fok, ma kish pas zonë zoti. Do isha me shku vetë. Një mësit më ka rejt një farë, e kish thy komën një farë tapalli, një farë qeni. Tha ta gjojnë, jonë kukës, ta gjojnë, Më tha njoni për në fok, tha, mos gabo, tha, një dho pare qenit, tha se tren, tha edhe tikin. Ta ban për haj, ti merr, tha 2000 euro. Kjo rrugë është baba që ka me të pa, që ta, se, ka me të gjetë. Mos merrni me mësit jaran në Kukës, se për t'i hanë këmsiti 2000 euro. Mas dy jave po të ke gruja. Për ta bëvike, për ta merke, shka s'po bëjshin që parë. Vetë jaran, e po të krunin e dashurisë. Jep ja navigacionin, Kukës, qa të pret një dhe dakika, pa unë shu një gjithë zoje, s'po bëjke. E, në Zagreb, sa kom bo. Thash plakit i dhez pak motorët, nuk e kam sefte që grabiti femna qenë. Në Bosnë a kone një kru, krejt shok që ato i kom martu. Tu shku mi gjetë, tri gra i kom pas marrë vetë, po më diqen. Po... A kështu pasi me ma bo dhe mu një? Ja, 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 ty të kom marrë e funit je. Unë po tutesh në pëteje. Tri gra i kom pas marrë, jaran. Pas ke marrë shumë gra njeri, pas kemi ma bo dhe mu ma Pas ta grabiti edhe njën pleqni. Ah, ka dale. Që shtë jaranit, ka dale jaran. Qërë s'pa shpijë, kejtë e juna. Mo, ti nuk ki nevoj me nga dath atje, që ta që ti blej me patika të reja, me këpuca, me tesha. Ki nevoj me dojnë me nga sa larg një shku me marrë ujë. Qe ku e ki ujë mrena. Qëre, qëre. A të qe, a s'ka kështu të jo, a? Laje komën, laje komën. Kuk, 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 ata gjoma, ti, që ti me hje kërë ti komën. Vadi ti sytë pak, a të sheh, s'ki nevoj me dalë hiç ti, që kjo bonari, që të ki pemë, ta do me hangër naj pemë, Sa mirë që i ka, sa bukur e pa, sa mirë. E merr taze pemë, e ha. Qe. Qa kjo është, E gomarin ku e keni? Cilin gomar? Gomarin. S'ka gomar këtu. Si unë, unë Ja, jam si ja. gomar. Ja ti gomarit me hypë ma kurrë në Kosovë, ja! Për 100 vjetë. Që kjo shpi është e jona, Sa që kjo e bërë, hajde tash edhe mrena të kallzoj. Pas mirë bukur shpi. Ja, ja, me shpi ti. Që të kom tha, a po t'vjen men për babën që tash? Jo, tash e pas në harru babën në njeri. E ke harru pra, kur gjo kjo, kur qenë qytet, ti Ka edhe ma nona mirë. për nënë s'ko me Edhe thonë Ma me. mirë ka. Kuq, që s'ka ma mirë, hajde kallzoj ka ty. Ja. E kam një banesë atje, Sa bukur njeri. cilën dyrt vetë, va, pa. Pse a kena njeri që i rrinë mras dere që të... Ja, cilën qytet kam banesa, kjo vishë dera, sa me, me të zbut pak në Kush e katon. qel, kush e qela derën aty si e qel ka? Hajde, hajde si, qëre, qëre qëre veni, këtu do të më mundsh me hangër bukë. Hajde mos dje marë, hajde. Qëre bombona së ki, qëre, bombona i qesëm të për, i no, Kur tu njeri me hangër bukë. Që të? Sofrë me hangër që bukë. të kjo, Qa është kjo? kjo është fshisë e rrymës. Qa vyn kjo njeri? Gomar është, ti, ti hanë të rusha, qëre. Qa vyn? Kjo fshisë e rrymës, ma e këtu, qëre. E merr këto, kur ti hanë, e hanë bukën, si ta hanë bukën, po, e shti këto në rrymë, qështu, edhe e prek që të qëre, më sara, që të. Ku ku njeri? Më të të, më të të, kapi, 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 qëre, Na nisi me bërë zhugur. që shti e ba të rusha, që, ka fshin shpi, qëre që she merr të rushën, qëre, a peshe që të rush, mos ki me po, qëre, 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 qe, qe që she fshin. S'ka më më ramet me fshinja bërën që she fshin një jo atje në për, në për kokës, qëre, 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 qëre çfarë jete, a je pishman që ja o kjonin. Nuk kom pa unë kështu, hala se... Qëre, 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 qëre. Ta ban arë shpi, qëre. Kjo është e nojë që tu, e nxjerr për rryme, s'ki nevojë me fshi mo me dorë. Qe. Që ta krysh këto, e fshin. Që të flen, të teshat janë djemve, kur të vinë djem tani, bo, që Djemve këto ka kujna- libra, pa ti me lezu s'lexon. Kujna janë të Hajde ko. njeri? Që kjo është shulje, a di shka është shulje? Jo, njeri. Vece, qenef, që kini larg atje. Po, Që kjo qenef. qysh aja? Që kjo? Veç e qënë to, unë gjithë njeri, tani mas janë shë ujtë me sarra qëre. Të mësoj tani, që të bap ujtë, që të ujtë shuhet, qëre. Hajde, shëne krysh, shëne krysh, qëre. Qëre ujë mrena, kom pas thonë ujtë mrena e ki. Se pas kam bo fëmijë hëllas. Qëre mu la, kur dush mu la që thonë qëre, qëre me këto lahesh. Qysh me ato? Ja s'ka me kusi të, si atje të jërë kur. S'ka shumë me ato mu Qëre, qëre, qysh ja, qëre. Qëre mirë. Qëre. Qëre qysh jetë ujë. Shamponin e ki, që të e prus. Trak, e nalë, e kryn, lohër, s'ka, atë kom thonë. Shka të kom thonë, ka dalë. Të është jeta si kur me konë në Paris. Që po bën? Po du me t'i la kom të njeri. Ja, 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 kja koha kom para 100 vjetë të na. Ja, s'ka mi la kom. Faleminderit për teje që po më nërën. E, që më ka bo qërak zoti. E, vërë në ima bazi. Kom thonë që s'vyn gruja me shkollë. Pa di have, sa dush mere grunë e heshme. Gruja të ban shpi, gruja të fi, gruja të karit. Qe? Që si gruja kur të kishit i lanë kom. Kur t'i ka la kom, mërë ty, o, në ima bazi gruja jote. Po e vëlloj telefonin s'ta qil. Nera të rrit, që tash ti veç që më nërove, do me të qu derdhe këta ujë, që t'ja pemve ka pak. Vadi ti pem ka pak të neti. Me qito. E, s'ma ka qitë zoti punëtore. Ani dhe kemë më rajt njoni në Farm City, 3.000 euro, theke. Në magjit. E, e bien, nestit pit po tike. Jo, baso. Që këj fort jam Kroaci që si ja bëjsha me sy bason kam e ftisha një që në nësha ka. Qëra qëra kom ka bon zoti, më ka pshtu për e nina. Vaditi pem ka pak, vaditi. Vetë jaran. Vesh mos me ta huq, hypi kerrit për Kukës. Qe. Pak bon, jo ujna dis dëjke, me arë dhe sene, po kur e poshtë që i shkojke buza në gaz, ka pak sen, thash, ra, t'ja kom gjitë për dore. Au, baba, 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 për s'ka të kepa, në godë dyshe për shpis. Kur a dalë këllë dyshi, tha, pas ke makinën, tha, të mirë, thash, që tash a dalë e re. Ty, Benedike, shka që shtot që tha, gomoro. Ashtë gomoro me katër kom. E, mere fshinja borin pak, mere. Hajde, hajde. E, vaja, gjo ja kom e marrë lakmi pasha Zot. Hajde. Tu bëj që tu. Tu bëj, fshinje këto. E, më e baste. O, vesh në Kukës. Se janë dalë fare sot, femnat e Kosovës, s'di ku janë gjetë, o jaran. Që, qërak ban, as shpinë s'e di ku ka, as s'e di ka kom pru, as s'e di ku a arë, as ma di emnin. Qërak të ba Zoti. Shka merë një në Kosovë një fjanë, hajt. Ti e me more merë. Po, shka Allah ka t'janë tani telefonat kamarierave, së fotat i kanë saj, po i qusë në pa, çdo natë. Herë në tush, herë fjet, herë në kerr, herë... Ku, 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 ku. Sa me e dhe mu marrë për Kosovë, o jaroni jem. Që, qërak të banë, as di shkrim, as as di lexim. Kur ta qenë komunë më boni qa, t'ja rrasë gisht. Tak me dho gisht, e kry puna, që kjo vetë ba qërak, Hajde, dhe se qërak më ka bo Zotin. Pesa që, pesa bohej, te. Se s'di mu unë që kërë, ku a gamari, ta, s'ka gamari. Pa s'ka kali, edhe s'ku pa s'ka kali, o njeri. Kali ka? Vëllai, s'di ka e rasisht, në t'jek malë se, që i qinë vjetë si ka ra, si kali kënina, për mas lufte, ja. E pula kemi njeri? Pula kemi, tash do të çoj edhe te pula atje. Qërak na ka bo Zoti. Pula për thirre. Ma, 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 se na bahor. Po s'po vinë njerëz, po marrë. Ja, s'ba me thirrë është e pula. Po si kemi thirrë? Ja, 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 se këto thojnë ka katranu. Ashtu më zbërtit? Po qa me Brr, tik, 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 ka dalju që të vi. Na kështu i thirrë më njeri, ata ikën, unë e thirrë, ata Ja, ikën. ja, ashtu, mu më kishe tutën, kur e një thatë bërti, mu më shefa vëlloj njerë. I kishe tranu dhe fëmin, këtë fëmija këshive ishin ikë, sa ka kishin dalë për teje. Po qa me bo njeri, unë na kështu i thirrëm atje, pulat. Qysh me i thirrë? Hajde, hajde thirrëm bashkë, hajde. Kër, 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 kër. E di, kanë me tha tranu jarani, po mja plotësu grus dëshirën. Ka dalë gru e mirë. Po pi, hajde, hajde se pulat në terë janë keq, kanë ku shkuj. Ikën krejt. Qe dhe biciklat ku i kem. Qëre, një për ty, një për mu. Ku i qojmë na këto? Po ti me, me t'hyp në to, jes pa gru, hajde, kon se kësaj, unë s'di mi graja ti. Qëre qenë, ai, ke qitë ujë qenit? Ujë, ke qitë qenit? Jo, Ja, do të një mush, do ujë vallaj. Dhe të mësoj, të mësoj senet, tani ti i di krejt. A më hanë qeni? Ja, s'hanë, hajde, kish, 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 ujë me qenë. Policën e ki me hjek plehin. Ku është lopa? Lopa jenë aksham se na i lëshojmë vetë lopët. Që kjo ki kolicën, tërfur ki për ta lopë që të, plehin veç e merre qef që atje, kur s'jam une. Oj ti gru bre, O njeri, ku je? këto të punu diçka. Hajde, hajde. A janë çelësat në dromë aty në kerr, në makinë. Qa me bo atë? Hajde po shkojmë, po dalim në qytet pak. Qa lyp njeri gruja në qytet? Hes more në qytet shkojmë t'i blej do tesha se që dy javë më ka ardhë me këto tesha se më po të shoh. Hec se më ka dalë rroga, Po a marrë gruja me shku me dalë në qytet të njeri? hec se s'është marrë, nuk jena në Kukës këtu. Hec që i të veshë dikon me i butik, Se s'ta di masën po t'i marr ja ma të vogla e ma të mëdha. Veç ta marrëm do ujë me veti se i shtuhëm. A ma dorën. Qa është më së më me hasë se po të të rejshë. Hajde shkojmë ka dalë. Po i marrë shto me vete se i ha. S'ma vi ko gjobre se Jam kërë. mësu me hangër. Hajde që të blej unë në pazar, sa duhet ti. Lej këtë mos të sheh kur se marrë. Në Kukës jam mësu, unë i kom i du, i du. Po leja të të bëjë unë se marrë gjonë një. s'vino. Hajde ka dalë. Lupa. Hajtë se i lidhëm për të vima vë. E sheh Lipjanin, e sheh qytetin. Çfarë livadhe, se çfarë bukurie, unë, A, pe sheh? unë nuk kom pa kështu atje në Kukës, se ne. Qyre flamuri, qyre flamuri. Oh, A pe sheh i Kosovës, i Shqipërisë. të shih flamuri. E, flamuri, e thonë. A kini kësi makine në Shqipëri? Jo, ne me gomarë kemi kalu. E, jo me gomarë, të e çfarë kerri kam, bre. Shika makina shumë e mirë. A, kjo që ta ka dalë e re në 2020-ën, a dhe së frejtë e kom blerë. Sa e ke blerë? Oh, po di tash me lekë që të një jovit.